Turistët ankohen për mungesën e kushteve në zonat bregdetare, në Orikum ndërprerjet e energjisë elektrike janë kthyer në një shqetësim kryesor për pushuesit që kanë zgjedhur Vlorën si destinacion turistik. Po unë jetoj këtu, unë jetoj në Greqi dhe erdha thash t'i kalojmë pushime në vendin tim, po u zhgënjeva. Nuk e prisim të gjithë tillë. Kemi 5 ditë. Ku keni qenë? Në mar. Kishte probleme me energjinë elektrike? Me dritat po, saktë ishim nga plazhi, vinin dritat nga ora 11, shumë ikni çdo 5 minuta, iknin, vinin, kishte shumë problem. Si e gjykoni? Gjykojmë, për ata që vinë për pushime është një gjë e keqe, se vinë këtu për qef për plazhin, se plazhi është i bukur, vend e ka plot, por është mbeten darkë në shtëpi, pa drita, shumë, një gjë shumë për Shqipërinë, për një vend që do të hyjë në Europë, është shumë mbrapa akoma. Ku erdhën dritat kishte? Po pasaj erdhën. Si ju duket, e penalizon turizmin fakti që s'ka energji elektrike? Po sigurisht, të vesh në turizëm ose djesh drita dhe ujë, s'mund të jetë turizëm. Në jug të Shqipërisë, përgjatë gjithë vijës bregdetare raportohet problematika e mungesës së energjisë elektrike dhe ujë të pishëm.